shkruan Andi Bushati. Asgjë nuk është ashtu si kur duket në largimin e drejtorit të policisë Gledis Nano. Ngjarja është më e komplikuar se sa u mundua ta paraqes ministri Brendshëm Çuçi, pra si një reflektim i qeverisë për punën e dobët të policisë për 47 vrasjet e këtij viti dhe kronikën e zezë të rënduar të kësaj vere. Nëse do të qejë till, Nanos do t'i qejë kërkuar të dorëzonte çelësat që pas ngjarjes makabër të Imarës, kur pas masakrimit të Jonadës së vogël mira protestues dolë në rrugë me thirrjet për dorëheqjen e tij. Një qeveri me mendësi demokratike nuk do të kishte pasur mundësi më të mirë për të ndërthurur konkluzionet që ajo kishte nxjerr për punën e dobët të policisë me dëgjimin e vullnetit të njerëzve. Por atëherë ndodhi e kundërta. Rama jo vetëm e mbajti në punë Gledis Nanon, por atë e detyruan të luante para kamerave sipas modeleve Velia i Balluku, duke aktruar aksione për bllokimin e skafeve dhe motorëve të ujit. Ka një faktor tjetër që ka luajtur rol në heqjen qafe të Nanos dhe kjo lidhet mbi të gjitha me shfaqjen tragjiko-komike që u luaj dy ditët e fundit në nivelet e larta të Ministrisë së Brendshme. Në fillim të javës me ngulmimin e një njolle vaji u hap lajmi se drejtori i përgjithshëm i policisë kishte dhënë dorëheqjen pas kërkesës së ministrit. Me siguri që në maj të qeverisë ishte planifikuar një skenar i ngjashëm me atë të një viti më parë kur nga drejtimi i policisë u largua një militant si Ardi Veliu. Ai shkroi një letër qesharake ku e falenderonte Ramën për mundësinë që i pati dhënë dhe i lutej me padurim se që i gatshëm ta ndihmonte në detyra të reja. Ngjarja u mbyll me happy end, publiku nuk pa asnjë krisje në radhët e rilindjes dhe ish-kryepolici që kishte shërbyer edhe si alibi për grabitësit e zgjedhjeve u rregullua në një punë tjetër. Gledis Nano me sa duket nuk e pranoi një largim në paqe dhe të negociuar. Sapo doli lajmi i dorëheqjes, ai reagoi duke thënë se një gjë e tillë nuk qe vërtet dhe se ai vazhdonte të qëndronte në detyrë pasi nuk ishte ndërmend të vetë largohej. Madje burime pranë tij tregojnë se ai u kërkoi ndihmë dhe selive perëndimore diplomatike që i këshilluan të njëjtën vijë sjellje. Vetëm pas kësaj qeveria nuk u detyrua ta shkarkoj, duke u detyruar të pranoj bashkë me këtë akt edhe dështimin në punën një vjeçare të policisë. Natyrisht ky qëndrim nuk e bën Gledis Nanon një polic më të mirë. Drejtimi i tij ka qenë një dështim ashtu si ai i gjithë paraardhësve të vet apo i atyre që do ta pasojnë, të cilët janë detyruar të drejtojnë uniformat blu në kuadrin e një shteti, sa të kriminalizuar po aq edhe të politizuar. Por ama fakti se ai nuk pranoi të sillet sigur shahu i rilindjes, sipas modelit Ard Veliu, partia jote të vë, partia jote të heq, zbulon në një farë mënyre edhe arsyen reale të daljes së tij nga skena. Ngjarja e fundit tregoi se ai nuk qe aq militant sa duhej, por ka së paku dy arsye se pse Edi Ramës i duhet pikërisht sot një i tillë. Së pari në kushtet kur ai po planifikon të mbush gropën e madhe që ka krijuar në buxhet përmes parave të krimit, amnistisë fiskale, pasaportave të arta dhe rikthimit të basteve, gjëja që i volit më pak është një drejtor policie që i përshpërit në vesh aleatëve perëndimor, të cilët janë kundër këtyre nismave. Ai ka nevojë për një vasal mbi vasalët. E kjo edhe për një arsye të dytë. Nëse gjendja e rëndë ekonomike dhe kriza e çmimeve e ysht opozitën e Berishës dhe Metës në protesta permanente në këtë vjesht, kryeministri do t'i duhet një polici militante për përballimin e tyre. Ndoshta Gledis Nano, ashtu sikur se tregoi edhe mosbindja e tij e fundit, nuk jepte garanci të mjaftueshme për këto. Prandaj atë e larguan, ndonse nuk pranoi të dorëhiqej. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.